Një ndërmangësit e mdha që ka pushteti vendorës se nuk monitorohet nga kuvëndi. Reforma teritoriale e kryer në vitin 2015, që rezultoi me 61 bashki, nuk ka edhe sot një konkluzion të sakt për ecurinë e saj, pasi nuk është ndjekur në proces. Fakti që ka bashki të cilat nuk marrin përsi për shërbimet që e ka ngarkuar ligji, tregon për problematikën që vuan pushteti vendor, theksoi në Komision në posaçëm parlamentar të reformës teritoriale, eksperti qeverisës vendore Fatlum Nurja. Një pjesë e bashkive as nuk i marrin në konsiderat fare funksionet vendore të cilat janë parashikuar në ligj. Mund ju them që shërbimi i transportit, i cili është shumë i rëndësishëm, sidomos për gratë dhe vajzat, nuk ofrohet fare nga në 22 bashki. Në qoftë strategjia decentralizimit kishte një nga kolonat kryesore të cilet arsytohet reformën e territorit, funksionin e zhvillimit ekonomik lokal, vetëm 16 bashki kanë zyre të zhvillimit ekonomik lokal, pa thënë se çfarë bëhet aty. Në qoftë që ligji për financat e vetë qeverisë vendore kërkon që planet buxhetore fatmese të jenë instrumentat financiar të strategjive të zhvillimit si pjesë e planit përgjithshme vendore, pothuajse asnjë nga planet përgjithshme vendore nuk i referohet strategjisë së zhvillimit. Dhe planet strategjik dit pas dite po dalin out of date pa u ekzekutuar. Ju sjell vëmendje, planet kushtojnë nga 300 deri 400 mijë euro secili. Nurja tha se akoma nuk është kuptuar si duhet rëndësia e decentralizimit, si dhe konkretizimi i këtij parimi të rëndësishëm në terren, atje ku është komuniteti dhe që duhet të shërbejë njësia vendore. Decentralizimi nuk fillon në zyrën e kryeministit dhe marrën të zyrën e kryetarit të bashkisë. Decentralizimi është përtej kësaj, pra nuk duhet frenohet në zyrën e kryetarit të bashkisë. Dhe sot kemi raste që kjo fuqi që decentralizohet si pas kushtetutës, si pas kartës europiane, frenohet në zyrën e kryetarit të bashkisë. Nuk shkon për te, nuk shkon as tek këshilli bashkiak, as më pak në strukturat komunitare. Shemi ka plot, por unë nuk du të jem specifik, sepse nuk ka pse të jem ka specifik këtu, shemi ka plot. Por besoj që këtu, me lirën të ju them, ju kërkaj edhe njës për këtë njërë transparent që ju them, faja është juaj sepse ju nuk e keni monitoruar qeverisë vendore si organ. Kur transferon funksionet, kur ndërtohen strukturat edhe autoritetet vendore, parlamenti, qeveria qendrore nuk heq kur dorë nga kontrolli, nga bashkëqeverisja, pasi po shikos që gjitha funksionet janë në një mënyrë të bashkëqeverisura me qeverisë. Komisioni i posaçëm parlamentar për reformën territoriale është ngritur muaj më parë për të rishikuar aktivitetin e pushtetit vendor pas riorganizimit që është bërë në vitin 2015 dhe mangësitë që janë konstatuar. Deri më tani janë zhvilluar 30 dëgjesa të specialistëve dhe grupeve të interesit dhe nuk përjashtohet as mundësia e rishikimit të numrit bashkive që kemi sot. Synohet që këtë reformë të jetë gati për zgjedhjet e ardhshme vendore në pranverën e vitit të ardhshëm, po për këtë nuk ka një afat zyrtar.